këtë video për Sala, tash t'ju tham në këtë video, muni mi shkru pytjet e juve që i keni, dhe ne do t'a bëj një video dhe do t'i përgjigje ato pytje, dhe t'ju të regoj edhe pak kush jam unë dhe kush është Rimonda, dhe pse ja, pse pi ban këto video në YouTube. Tash do t'fillojmë për me pregatit salatën. Mirë ditën dhe mirë se vjeni prap, ose për herë t'parë në kuzhinën time, unë jam Rimonda. Sot kam e pregatit një salat me mishpule, me patate. Kjo salat a shkon ta shumë për kohën e verës edhe bërë shpit, nuk ka shumë pun. Për që ta thasht ju ka dhej edhe juve që shjebaj dhe tash do të filloj. Për bërës e që më duen sot i kam këtu. Këtu mas pari kam do salat gjelbërt, këtu muni me marë qëfar ju më te i këtë juve, qëfar ju i keni marak. Ta një kam një kastravec, një kep 3 ose një gjys kastraveci, në varet sa keni me pregadit ose për sa persona ju keni me pregadit, muni aty mi marrë për bërësit. Ta një kam një kep 3, do domate dhe do patate, këtu i kam vesh dhe copa, këto i kom zi, ta dini janë zime dhe edhe ju për para është mirë mi zi, dhe ta një miron moftos dhe ta një muni mi përdor. Ta një kam i fërgu, mështë ta përdori ma me përgjit se ishte sërbisht, ma mirë shqip me dit, kam i fërgu, e për që ta do të mi zi për para. Ta një për atë salcën që kam jaqit salatës për mi, e kam këtu do krim fresh, sikur pavlak që është, po kjo është, nuk është i thjesht, po është me erza, dhe do tomël, tani do kryp, edhe me shtpule, edhe në fund, kjo nuk është pa tjetër, po unë i kamarak, është sikur djathë, e sheni masanin video, dhe këta kam e fërgu, dhe është si rumolak, në copat vogla. Edhe këta kam e fërgu dhe kam e qitë për minësalat, po nuk është pa tjetër, si mëse ado një lene dhe heq mëse bleni këta. Dhe tash të të fillojmë. Tash mas pari e marrë këto një pjatë, edhe apo shiet mirë në kamerë, e qesë do salatë, këtë salatën këtu për para e kom pastru, edhe e zërvoj që shtu pak. Tani këtu i kam do specat kuqë, këtu i kom pasprej për para, se ka një herë vitë që ashtu i ha, edhe këto tja qesë shtu pak. Që shtu. Edhe një hajtë. Ta një marrë kastravecin, edhe e prej, edhe qiroj. Tash për me pregatit salcën, e marrë këtu do krim fresh me erza, dhe i qes një 2 luk, jo 2 gjys, pak tomël, edhe kryp. Tani e përzimir, tani domatet, tash këtu e qesë mas pari në fërtejre do vaj, e lo pak mundze dhe tani i fërgoj patatet edhe mishin e bardh. Tash i fërgoj patatet dhe i vrej qështu për funi. Edhe në këtë anën tjetër, dy copa me shtëbardh. Edhe këtë djathën që ja përmina. Tash djathën e heki pak për para, se janë isë më shkri. Tash mas pari të rinit i patatet këto,
Ja ce salată do krypkny. Tanje market salcen që kemi pregatit. Edhe ja qes për mi. Tashtë oke okay, treja. Dhe tani mishin e varë. Edhe këtë djathin këtu që e kom pregadit. Për dekorim, shtu një gjysë kep tre. Edhe është gati. Ja, qësë gjithë muna, pak ma shumë kryp ekstra. Tashe keni edhe një ide, shka me pregatit për drek. Në këtë kohën që është shumë nxehtë, nashti për juve që jeni në Kosovë, ose në Maqedonië, di që shumë shumë nxehtë e keni, për në Gjermani tash mi kalzu drejtë të ra shi. Po tash në kohën e verës salatat shkojnë shumë, e për që ta tash që kalzoj edhe juve një recetë, që shë pregatiti ka një herë salatën. Këtu mundi mu kam kreativ dhe me përdor disa pim që i keni, mundi mi qitë edhe karota për shembl, ose dishka tjetër. Shpesoj që ju ka pëlqy video dhe të mardoni tash edhe ju një ditë salat me qëtë salcën. Parë ditë mu pat shkim kamera dhe ndo këtë keshte salca, për salcë dhe ishtë ju kalzu. Kjo salca një me deshe mi thonë shumë salcë mirë dhe për salata tjera. Veç me këtë krim fresh me irza, pak krypë dhe do tamën sa me të hullu pak. Qashtu, tjetër se në deshta si kërshdo herë një thonë fejmë dhe shumë për shikim. Shpresoj që ka përqi video dhe do të maroni edhe ju një ditë salat. Ishala miru pafshim në emisione tjera. Ciao! A jo, mas pari ta qesë në foto.